e anë të hirit të Zotit tonë Jezu Krisht. Do të lexojmë nga dhjata e re tani, nga Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 16 dhe nga paragrafi 5. Majaja e Farisejvet, kapitulli 16 të këngjillisi pas Mateot, paragrafi 5, faqen 20, si pas Bibles që kam unë. Mateu, kapitulli 16, paragrafi 5. Kur dishepujt e vet arritën në bregun tjetër, ja që këshin harruar të marrin buk me vete. Dhe Jezusi u tha atyre, kini kujdes dhe ruhuni nga majaja a fariseve dhe sadukejve. Dhe ata arsytuen dërmjet tyre duke thënë se nuk kemi marr buk. Por Jezusi i vuri re e ju tha atyre, o njerës besim pak, përse diskutoni ndërmjet dërmjet që nuk keni marë buk, nuk e keni kuptuar akoma dhe nuk kujtoni të pes buket për pes mi burrat dhe sa kosha keni mbledhur dhe të shtat buket për katër mi burra dhe sa kosha keni mbledhur. Si, në, si nuk kuptoni që nuk e kisha fjallën për buken kër ju thashtë të ruhani nga majaja e farisevet dhe e sadiqevet? Atëherë ata e kuptuan se ai nuk e kishte thënë të ruheshin nga majaja e bukës, por nga doktrina e fariseve dhe të saduqeve. Pastaj Jezusi mbasi arriti në krahinën e Cezares së Filipit, i pyeti dishepujt e vet: "Kush thon njerëzit se jam un i biri i njerëjut?" Dhe ata thanë, "Disa gjon pagzori, të tjerë Elia të tjerë Jeremia ose një nga profetet. Ai u tha atyre: "Po ju, kushtoni se jam unë?" Dhe Simon Pietri duke u përgjigjur i tha: "Ti je Krishti, biri i Perëndisë të gjallë." Dhe Jezusi duke u përgjigjur tha: "I lumur je ti, o Simon, bir i Jonas, sepse këtë nuk ta zbuloi as mishi as gjaku për im që është në qiell." Dhe unë po të them gjithashtu se ti je pjetri dhe mbi këtë shkëmbë unë do të ndërtoj kishën time dhe dyërt e ferrit nuk do të mundin ate. Dhe unë do të të jap qelësat e mbretarisë e qejvet, gjithë qka që të kesh lidhur në bitok do të jetë lidhur në qej, dhe gjithë qka që të kesh zgjidhur në bitok do të jetë zgjidhur në qej. Ather i ordheroj dishe për të vetë që të mos i thonin askujt se ai ishte Jezusi Krishti që nga e qast filloi Jezusi të sëqaroj dishepojve të vetë se si i duhet të shkonte në Jeruzalem të vuante shumë për shkak të pleqve të krerëve të prithërinve dhe të skrivve dhe të vritej dhe të rinjale të tretën ditë. Atë Pietri e mori me njan dhe nisi të atëqortoj duke të thajnë, o zot të shpetoft për endia, kjo nuk do të të ndodhë kur. Por a ju këthyve dhe i tha Pietrit, shporu prej mejet o satan, ti je një skandal për mua sepse s'kën dërmend punët e përëndis për punët e njerëzvet. Atëherë njerë, Jezus ju tha di shepëve të vetë, në qëfë dikush do të vini pas me ta më hoj vetë vetën, ta marë kryqin e vetë dhe të më ndjekë, sepse aj që do të doj, ta shpetoj jetën e vetë do të ahumbasë, për aj që do të ahumbasë jetën e vetë për hirin tim do të gjej atë që përfitim ka njeriu nëse fiton gjithë botën dhe pastaj e humbë shpirtin e vetë, ose qëfar dhe të japë njeriu si shkëmbim në shpirtin e vetë, sepse biri njeriu ju të vi në lavdin e atit të vetë bashkë me në e ti, dhe atëhera i dhe të shpërblej se cilin si pas vepër së ti. Në të vërtet ju them se disa nga ata që janë të pranishëm këtu nuk dhe të vdesin pa e shikuar me par birin e njeriut duke ardhur në mbretërin e vetë. Amin. Zoti i John Jezu Krisht mësoi me fjalë dhe me vepra. Mësoi tek nxënësit e tij dhe edhe vetë nxënësve të, të tij se i mësoi se është i dërguar nga Ati i ti Tij qiellor nga Zoti i plot fuqishim, që të bëjë një vepër të veçantë përpara së gjithasht duke ju zbuluar misteret e qiellëve, duke, duke, pra duke i mësuar ata pastaj mësimin e shëndoshë, duke ju mësuar pra ungjillin e Jezu Krishtit dhe përfundimisht duke i çliruar ata që me të drejtë ishin në skllavëri nga djalli dhe nga satani. Nxënësit e ndiqnin por në zemrën e tyre vinin shqetësimet njerëzore dhe shqetësimet toksore, sikur në këtë rastin këtu se edhe harruan të merrnin bukë për vetët e tyre. Atëherë pra rrezikohen që të kenë uri duke ndjekur Krishtin dhe nuk e dinin se ku shkon te Krishti, nuk e dinin se deri ku do të arrinte dhe se kur do të ndalonte apo nëse do të ndalonte ndonjëherë por Zoti jon nga që nje gjithçka është perëndi i vërtet e pa se në zemrat e tyre ka shqetësime sikurse shikon gjithmonë shqetësimet tona, frikën ton apo ankthin ton që mund të kemi në zemrat tona dhe mundohet me fjalën e tij të ndërroj drejtim mendjes së nxënësve të tij. <coughs> Ju tha pra përse diskutoni në mes jush o njërez besim pak, sepse kjo është besim i paket, duke thënë se nuk keni marë buk. Kërë gjendëm në një vend të shkretë, dhe kishit vetën 5 buk me vete, ju u shqetsuat dhe val ju gjetet mënyrën që të hanë 5.000 veta, 5.000 vetën burra, pa logaritur burrat, eh, pa logaritur grat dhe femijet, val harruat se Për shqetsimet e tuaja, jam unë në mest. Eksistoj unë për endia. Si nuk kuptoni se tjetër do të jetë interesi dhe shqetsimi juaj. Tjetër kun do të këtheni kujdesin tuaj dhe lutjen tuaj. Jo nese do të keni për të ngren nesër apo për të pirë apo qëfar dhe të behet në jetën tuaj nesër, por kujdesi juaj dhe të jetë i këthyër që të keni që të rua një vetën tuaj nga tre mësime. Nga mësimi i farisevet, ku është hipokrizi, si kurse edhe fariseu kur lutej për vetën e ti, duke thënë se un jam shumë i mirë sepse bëj të gjitha gjërat që janë të shkruajtura në ligj, në ligj me hollësi i bëj, por e lartëson të vetën e tij në këtë mënyrë rezultati i tij ishte se doli <coughs> doli nga parulësia e tij përpara perendis. Pra kishte një një hipokrizi se si duken për para njerëzve dhe jo një ndërgjegje dhe një pastërti se si dukem për para përendis. Mësimi i dytë, mësimi i sadukejvet, dyshimi dhe mohimi i fjales e përendis. Dyshimi dhe mohimi i, i filimit të fjales e përendis i të vërtetës se plotë dhe mësimi i tret i Herodit, ku është dëshira e botës, dëshira e pushtetit dhe dështira, dëshira që të keshë forcë në këtë botë. Zoti jon, pra me pak fjalë, ju shfa që njerëzvet se qëfar duhet të interesohen për jetën e tyre dhe se qëfar duhet për qëfar duhet të kjenë kujdes. Hipokrizin, që të mos vendosin fjallën e përëndis në zërmat e tyre dhe të, të mos e pranojnë fjallën e përëndis dhe e treta dëshiren e botës ku thot zotë jon Jezu Krisht ku thot fjalla e përëndis se kush e don botën dashuria e përëndis nuk është në te këto tre probleme të cilat balafaqohet i krishteri kur nuk ecen në hapat ku fjala e perëndis na mëson që të jemi të afërm të perëndis, që të kemi besim në fjalën e perëndis dhe të pendohemi gjithnjë dhe të kthehemi tek perëndia. Pra janë këto tre gjëra ku Zoti Jon Jezu Krisht i përshkruan plotësisht për mësimin e saduqejve, mësimin e farisejve dhe për mësimin e Herodit. Dhe nxënësit e kuptuan përfundimisht. E kuptuan se për çfarë gjëje duhet të shqetësoheshin. Se përse duhet të luftojnë. E kuptuan se do të luftojnë gjithmonë për të hyrë në përmjet portës e ngushtë, Sepse një gjë është e sigurt se e ngusht është porta dhe akoma e vështirë është rruga, por vetëm nëpërmjet kësaj rruge do të arrish në jetën e përjetshme dhe do të ikësh vdekjes së përjetshme, sepse është vdekja fizike e trupit ku jeton 80, 70 apo më të shumtë në 80 vjet, por aty afër dikun dhe duke bër edhe pak përjashtime, por është edhe vdekja frymërore ku kjo lloj vdekje është e përjetshme dhe e pa ndërtshme më. Kjo pra që intereson Jezu Krishtit nga njëra anë është që dishepujt të dinë se për ku ecin, se si ecin, se për çfar interesohen, për çfar shqetësohen dhe se çfar dëshirojnë e para. Dhe e dyta se kush është ai që është përballë tyret dhe i mësonë. Për këtë arsye, Zoti Jon Jezu Krisht vazhdon në atë gjë që duke i pyetur pra se çfarë thojnë njerëzit për mua, se kush jam unë. Dhe thanë se disa thojnë se ti je Gjon Pak Zori, të tjerë thonë se je Ilia, të tjerë thonë se je Jeremia dhe të tjerë thonë se je një nga profetët. Dhe kështu u e anash larguan për të këqia që thoi njërzit se ti e Belzebubi, apo të tjera të këqia duke thënë se mund të jesh një profet i rem, mund të jesh një hipokrit, dhe nuk i thanë të gjitha pra që kishin dëgjuar për ato që kishin thënë njërzit gjatë kohrave për Krishtin. Por ajo që ka rëndësi është, që edhe përsëri Zoti Jon Jezu Krisht të kthej kujdesin e nxënësve tek nxënësit brenda tyre. Lëri të tjerët se çfarë thojnë. Se çfarë thojnë të tjerët për mua dhe më thuani tani se ju çfarë thoni për mua. Lëri të tjerët. Vall, ç'është Krishti për ty? Mundësisht apostulli Paul thot, lutem që të mos bini nga thjeshtësia e që jeni në Krishtin Jezus, duke pranuar një Krisht tjetër jashtë asaj që unë ju kam mësuar. Një frym tjetër jashtë asaj fryme që keni marë. Një Krisht tjetër, një Jezus tjetër. Val, qëfar thoni ju? Ju që jeni, qëfar thoni për mua për birin e njërjutë? dhe aty Simoni atëherë ose Pietri me vonë me një prezencë dhe me një pushtet ku nuk është njerëzore, sepse njeriu gjithmonë ka dyshime, por me një prezencë dhe me një pushtet qiellor, pavarësisht se akoma nuk e kishte kuptuar as ai dhe as të tjerët dëshmon dëshmin më të bukur dhe më të madhe për shpëtimin ku ka marr njeriu dhe dëshmon pra apostulli Pjetër duke thënë se ti je Krishti, bir i Perëndisë së gjallë dhe aty vazhdoi vepra e Jezu Krishtit në nxënës në në jetën e nxënësve dhe në njerëzimin. Dhe drejtohet tek Simoni biri Jonas duke i thënë: "Këtë s'ta ka zbuluar njeriu. Nuk mund të ketë një zgjuarsi, një mençuri apo një dituri njerëzore që të mund të shpjegojë dhe që të mund të njohë me prezencë dhe me pushtet dhe me siguri se Jezus i Nazareaz, aji atje që lindi dikur në Betlehem në një stal dhe në një grasht dhe vetëm për tre vjet e gjys eci në mes të njerëzvet se është aji i cili më përmbushi misterin e madhë se përrendia erdi në mishë që të shpëtoj njerëzit. Kjo është një zbules, kur është kjo siguri brenda nesh. Kë në qoftë se kemi dhe kemi këtë siguri, sigurisht brenda nesh. Nuk është një, një huri, por kjo është një zbules nga qili ku na jep këtë pushtet që ta dëshmojmë. Pra është një zbules nga qili. Dhe për këtë rësye, vazhdonë, duke thenë, unë të them tani tani që dëshmove se unë jam krishti biri për endi të gjallë. Se ti tani je pjetër dhe je që do të thot gurë ose shkemb, dhe je një shkemb mundësisht një shkemb i gjallë, ku do të vi momenti që kam për të të ndërtuar në bi gurin e qoshes ku është krishti i rinjallur. Ti je pjetëri dhe në bi këtë shkemb, unë dhe në këtë shkembë, dhe në këtë mbi këtë dëshmi të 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 vërtet se un jam Krishti bir i Perëndis të gjallë mbi këtë shkem pra mbi këtë vërtet un kam për të ndërtuar kishën time thot Krishti dhe këtë kishë që un kam për të ndërtuar askush nuk mund ta shemb sepse Krishti ka pushtetin dhe ka qelsin e Davidit, i cili hap dhe nuk mundet të mbyll kush atë që a i hap, por edhe mbyll dhe nuk mundet kush të hap atë që a i mbyll. Dhe është një gje që kur nuk du të harrojmë, se a i hap rrugën e bekimit për para jetës e njerëzvet, për arsyet të veçanta të cilat i ngjiten fjalës së Perëndis, por edhe ai mbyll dhe askush nuk mundet të hap për arsye të qarta ku kanë të bëjnë me logjikën njerëzore apo për jetën e njeriu që është jashtë vullnetit të Perëndis. Dhe un ty, thot Krishti, kam për të të dhënë çelësat e mbretërisë së qiejve. Do të jap çelësat e diturisë për hyrjen në mbretërinë e qejve. Dhe çfarë do? Që sipas fjalës time të kesh lidhur, do të jetë e lidhur dhe në qiej. Dhe çfarë do? Që të zgjidhësh sipas fjalës time, do të jetë edhe zgjidhur në qiej. Sepse do të kesh atë çelsin e mençurisë në mënyrë që nuk do të shprehësh mendimin tënd, për shembull nuk për, për shembull lidh ose për shembull zgjidh njeriu që ka qelsin e diturisë se mbretërisë së qejve njerëz i zgjidh ato njerëz duke thënë dhe duke ju zbuluar të vërtetën për shembull se në qoftë se dikush martohet edhe i ndarë, bëhet shkeles i kurores dhe humbet mbretërin e qjelit vetën në qoftë se pëndohet. Eshtë një lidhje që eshtë e lidhur në qjeji, sepse kështu kryohet dhe mbahet në fjallën e vërtet të përëndis kjo loj lidhjet. Dhe zgjidhje, që fardoloj me kati që të kesh berë, gjaku i Jezu Krishtit i birit të përëndis pastron atë dhe të pastron ty nga çdo mëkat. Pra, zgjidhje. Gjdi, zgjidhur mbi tokë kjo dje. Dhe atëherë, pasi ju zbuloi se do të krijoj një kish të lavdishable në dëshminë dhe në të vërtetën e dëshmisë që dëshmoi Pietri dhe pasi ju zbuloi se do t'ju jap qelsin e diturisë së hyrjes në mbretërinë e qejvet, atëherë i porositi dhe i urdhëroi dishepujt e vet që të mos i thonin askujt se ai ishte Jezu Krishti. Të mos i thonin askujt tani, jo tani, sepse tani nuk është koha e perëndis, por edhe nuk je ti njeriu i përshtatshëm që ta bësh këtë gjë. Do të vijë koha e Zotit. Pas 50 ditësh, dhe do të bësh edhe ti njeriu i përshtatshëm kur forca nga i larti do të vim bëti kur krishti do të të pakzoj me frimin e shenjt dhe me zjarë. Por tani mbile, mbile gojen. Val, tani do të vendosësh mbretërin të ndë të qevet këtu mbitok e pjëtën në zënësit pas rinjalljes. Dhe ju tha, nuk ju eshtë dhenë ju vetë që të njithni kohërat dhe momentet. Ju vet ju është dhënë të qëndroni në Jeruzalem që të merrni frymën e shejt në mënyrë që të keni forcë që të mundeni atëherë jo tani pas ringjalljes dhe përpara 50 ditëve dhe as akoma përpara krijimit dhe ringjalljes së Krishtit. Pra nuk është koha e përshtatshme, nuk janë kohrat dhe momentet e caktuara nga Perëndia, por edhe ju nuk jeni ata që do t'ju bëj Perëndia pas 50 ditësh. Atëherë pra, pas 50 ditësh, por tani mbylleni gojet, tani dëgjoni, tani mësoni, tani keni kujdes, interesohuni që jeta juaj të jetë sipas dëshirës së Perëndis dhe binduni fjalës së Perëndis për këtë arsye ju zbuloj për herë të parë që që atë herë vazhdoi Jezu Krishti të sqaroj dishepujt e vet se ai duhet të shkonte në Jeruzalem dhe të vuante shumë që atë herë që ju zbuloj pra ati se ai është biri i Perëndisë të gjallë që atë herë kur e kuptuan dhe e njoftën se s'kan të bëjnë tani me me një njerëz sikur të gjithë njerëzit e tjerë për kanë të bëjnë me Mesian i cili erdhi që atëherë që kuptuan se dhe të dëshmojnë se ky është bir i Perëndisë të gjallë, se me të vërtetë është bir i Perëndisë të gjallë, që atëherë pra Krishti vazhdoi të u zbuloi veprën dhe planin e Perëndis për veten e tij, pra për vetë Krishtin. Duhet të shkoj në Jeruzalem, duhet që të vuaj shumë nga pleqt, nga krerët e përftërinve dhe nga skribet dhe do të vritem, thot Krishti. Por e di, thot Zoti, se ati im qjelor ka për të më rinjallur të tretën ditë. E di dhe e përsëris dhe njëherë se ati im qjelor do të më rinjallë ditën e tretë dhe për këtë arsye unë e pranojë rrugën e dëgjimit, rrugën e e, e e përçmimit dhe rrugën e vdekjes. Po të mos e nifja, po të mos e dija se ati im qëllor nuk dhëtë më rinjalte, kur Jezu Krishti nuk dhëtë mërte atë vendim të vështirë. Atë vështim nga anë njërzore një vendim tragjik. Për këtë arsye njëriu që nuk ka një dhe nuk ka shpresën dhe nuk ka gëzimin, se një dit do të rinjallemi, si kurse presim rinjallin e të vdekurve dhe jetën e përjetëshme, nuk ka asë një arsye dhe nuk ka asë një shkak, në qofte se me të vërtet besimi ujdesi, i kujdesi i ti nuk është i këthyër në rëmbimi dhe kishë. Nuk ka asë një arsye që të vinë të hyë në përmjetë portës të ngushtë, që të vuajë që të keq trajtohet apo që të vdes për botën, apo të mbetet i vdekur për botën. Duke e ditur se me atë ditë Zoti ka për të na rigjallur. Këtë plotësisht këtë lajm të kthimit ose të besimit të Jezu Krishtit se atë ditën e tretë do të arrijë në gjallë, Pietri as nuk e kuptoi, Pietri as nuk e ndjeu brenda tij, as nuk e besoi dhe për këtë arsye qendroj në mundim. Dhe do të qendruar në mundime u bu, i gjum pi shpresat shpirti i ti. tij. Do të thënë mos mos u bëft kur kështu ti o biri i perëndis të vuash kështu të vritesh. Mos u bëft mos e lejosh o perëndi kur tek ti. Dhe ne nuk kemi për ta lejuar një gjë të tillë të bëj. Kjo mbetet e botra është dëshira e botës është dëshira e njeriut. Mos të vetë e keqe, o Zot, mos të ndodhë e keqja. porja që Krishti nga premton, duke nga thënë se në premjet shumë pikëllimeve dhe vështërcive dhe të hilë në për e termin e qjeve. Kër e dëgjëj, këtë e bori pozicionin që në për e të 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 nuk interesohesh për punët të prendis, por për punët e njerëzve Dhe kjo, vëlezër dhe motra, ka një rëndësit e madhe se cila është dëshira jonë, cila është shqetsimi jonë, cili është fryma që të drejtonë, sepse në pas e kemi marë forcën e fryme së shetë, por valë, cila është fryme që na drejtonë, na drejtonë fryma e krishtit, fryma e flijimit e krishtit, fryma e bindjes në krishtin, fryma e përulljes deri në vdekje. Vetën kjo frym e krishtit, dëshira e krishtit ka për të na drejtuar edhe këtu në tokë në fitore, por veçanarisht në rëmbimin e kishës. Fryma e vaktësis, fryma hipokrizis, valë sa krishteri mirë që jamë të mohimit dhe të dyshimit të fjales së shej dhe të pastrë të përrendis, e cila nga premton jet të përjetëshme dhe nga meson që të fliohemi duke u bindur dhe duke u përullur deri në vdekje, këtë frym, kjo është fryma e njerëzve, ku të këto njerëz, princ dhe zotë, mbret dhe përendi është djali dhe satani. Djali sepse i akuzon vëlezri ton nat e dit për para atit përendi dhe satan sepse kundërkshton vullnetin e përendis dhe fjallin e përendis. Ja mendoni pra surprizën që pak për para apostulli pjetër ishte dëgjuar se në e pjetri dhe mbi di këtë shkem të vendosë kishën time dhe dhëtë të japë qelësin e njohurisë e mbretërisë e qelit e të tjera e të tjera. Shikot tani në që gjendje do dhe tani pjetri pra, por pra duhet që qenë nga fillimi të godas në drejtësi që fardoloj dëshirët që është jashtë dëshirës se krishtit ku donë që të gjithë ne të jemi në zënës dhe nuk e nje asë një, as një mësues në mes të neshë, në të krishtit, ku donë që të gjithë ne të jemi të drejtuar nga krishti dhe asë kënd nga ne nuk nje si drejtuës në kishën e ti dhe donë që të gjithë ne të jemi bi dhe bia të të njetit përëndi dhe nuk njeh as kënd, as një atë në kish. Donë pra me mënyrë të qartë dhe në mënyrë të vështirë në base, që të godas në kokë djallin i cili dyri të këpjetri duke i vendosur dëshiren e njeriut, që të qëlloj njëherë dhe mirë dhe njëherë dhe për gjithmonë, që apostulli Pjetër në të vërtet i, i, i ndërgjegjë shenjë shen, dhe i pastor të thoi dhe të dal nga shpirti ti fjala amin o zot me fal për sa të thash erdi pra dhe u hap zemra e ti që të kthehet zemra të kthehet të këpërendia të njohë dhe të di se nuk ka të shirë për punët e përendis duke thënë ato gjera për u mashtrua dhe u tërhoq nga djali duke shprehur një dëshirë njerëzore që të të drejtoj larë. Për e të pjetër, jo vetën që u pendua, por mundësit hoqi po edhe nga qadra e ti pa uvësin e ti. Dhe në kujdes të mavë pra tani në bjek ata që thotë zoti ti, ata që thotë mesuesi ti, apo drejtuesi ti, apo përendia e ti dhe thot, nëse dikush do të vini pas me duhet se pari të mohoj vetë vetën. Duhet të harroj se ku shensht, se qfar di apo qfar nuk di, qfar mendoj apo qfar mendoja, në mënyrë që të përshtas rrugën e jetës së ti në fjallën e përëndis dhe të vendost në zemrën e ti fjallët e përëndisë të ndërtohet në themelët e apostujve dhe të profetëve. Dhe të di se si të kthehet dhe se si të përullet dhe me që të gjendet i dendë në syt e përendis, në syt e krishtit edhe këtu në tokë, por veçenarisht në atë ditë në qjelë. Sepse me të vërtet, dhe lezër dhe motra, gjeja ja merë ndësishme që ka berë përendia në jetën tonë, është që si ka shkruaj të remrin ton në librin e jetës. Por kjo është një vepër e përendis, që e beri në jetën ton si pas hirit të ti, si pas besimit ton të thjesht, që e pranuam si biri i përendis është Jezusi Nazareas. Ta një dhe tutje vazhdon vepra jonë, duke e ditur se atje në qjelë, është e caktuar nga përëndia shpërblimi i plot. Por edhe paga e përkofizuar deri në zero, pra të mos e shpërblehemi as pak, por të shpëtojmë si në përmjet zjarët. Pyetja është se po e kërkojmë bretarin e qjeli dhe drejtsin e ti, kërkojmë bretërin e qëllit dhe drejtsin e ti, se të në përmjet drejtsis e përëndis, që të regohet dhe shprejt nga fjalla e përëndis, ne mund të ecim plotesisht edhe me zërin dhe me lëzimin e frimis e shet në atë rrugë ku do të shiojmë të plot shpërblimin ton, sepse edhim se yli ndryshon nga yli tjetër, si pas lafdis që ka, dhe edhim se ka rënje dhe mundësisht edhe zero, shpër, do më thënë as pak shpërblim dhe ne duam si kur se tha krishti që të vim të pasur të him të këporta e qjelit duke ecur, duke qenë i afert i përendis në mënyr që të pranoj plëtësisht fjallën e përendis dhe vetëm fjallën e përendis dhe fjallët e ti të vendosim në zemra tona në mënyrë që të pendohemi, të kthehemi dhe të heqim çdo pavullsi nga jeta jon. Por përfundimisht të dim që se si të përulim veten ton përpara prindis dhe përpara njerëzve, duke njohur gabimet tona, duke njohur dobësitë tona, duke njohur pamundësinë ton, duke njohur vogëlsinë ton në mënyrë që përdi, përëndia të na përdor për lavdinë e tij, dhe vetën kështu do të mund të shijojmë në përjetësi të plotë shpërblimin ton. Për këtë arsye nga që Zoti këtë gjë e don, në qoftë se don të ndjekësh Krishtin, të cilit i jesh dhënë emër mbi çdo emër dhe përpara të cilit do të gjunjëzohet çdo shpirt qjellor, toksor dhe nëntoksor, duhet së pari të mohosh veten tënde, të, të bësh domethënë i afërm i Perëndis. Pastaj të marrësh kryqin të ju të lesh kryqin të ndë, as të zvëglosh kryqin të por edhe të mos marrësh kryqit e të tjirëve. Ti të marrësh kryqin të të marrësh përqeshjen, të marrësh pikëlimin, që të që të ketë caktuar për endia, që la qoftë jeta jote të pranosh, mos u, moho, mos u mundoh që të ndreqesh pak me ndryshe, ti si pas mendjes të ndekryqin por merre kriqin të ndë dhe ndiqe ate, sepse a i që donë të bëjë një jetë më të mirë, që të fitoj në jetën e ti dhe të bëjët me e bukur jetëa e ti, me e kolajtë, me e rëndësishme, me e përngjashme me mendimet dhe kërkesa tona, a i njëri do të ahumbas këtë jetë. Nuk donë përëndia që i kryshteri të interesohet apo të shpetoj nga vuajtjet që përëndia ka caktuar për te, nga kryqi që ka caktuar për te, duke ditur se aj kryq do ta ullzoj të kryshterin në rinjalljen dhe në lavdin dhe në shpërblimin e plot. Por akoma nuk donë i krishteri që të interesohet për gjerat e botës dhe për fitimet e kësaj bote, për pasurin e kësaj bote, sepse vazhdo në krishti duke thënë, qëfar do të që përfitim ka njëri ju nëse fiton gjithë botën dhe humbë shpirtin e vetë. Ku është interesi jotë të fitosh? <coughs> në që ofë donë të fitosh dhe të pasurojsh do të humbas shpirtin e vetë. Cila gjë është kryesore në jetën tënde? të fitosh gjera kryesore e shpirtit tënd dhe jetës tënde, të fitosh pasuri, të fitosh lavdi, të fitosh nderime, ç'është ajo që të intereson në jetën tënde. Në qëfë se vendosë këtë gje për para se gjithash në jetën tënde, atëhere shpirti jitë do të demtohet dhe ky dem do të jetë i përjetëshem. Fitimi do të jetë pak muaj apo pak vite ky lloj fitimi që kërkon dhe do të mbarojnë. Vall pra, cila është ajo që zotëron në jetën tënde? Sot pra është një ftesë e Perëndis se ajo që zotëron për ne në jetën tonë është mbretëria e qiellit dhe drejtësia e tij. Vall, çfarë mund të jap njeriu në shkëmbim të shpirtit të tij? Çfarë mund të japësh? të japësh kohën tënde, të japësh dashurinë tënde apo zemrën tënde. Të japësh forcën tënde, të japësh mundësitë që ke. Ma që valë, qëfar mund të japësh në shpërblim, si shpërblim për të fituar shpirtin e humbur, sepse birin njëriut do të vinë në lavdin e atit të vet bashkë me njët e ti dhe atëhera i do të shpërblej se cilin si pas vepres së ti, sepse të gjithë do të jemi për para krishtit që krishti të jap të gjithë vetë shpërblimin e ti si pas vepravet që vetë ne kemi berë. Shpërblim të plot në qoftë të se ecim plotësisht në hapat e krishtit, në shpërblim të paket ose as pak shpërblim në qoftë se ecim si pas mendjes tonë apo si pas logikës tonë dhe si pas dëshires se, se njerëzve të dhe jo si pas dëshires se për Por në të vërtet ju them, thot Zoti, ajo e vërtet që existon edhe sot, se disa nga ata që janë të pranishëm këtu nuk do të vdesin pa shikuar me par birin e njeriut duke ardhur në mbretërinë e, mbretërin e vet. Dhe nuk flet vëllëzër dhe, dhe motra për vdekjen fizike të parëndësishme të njerëzit, i cili sipas fjalës së Perëndis është jetja të krishterët që vdesin në Krishtin plain, sepse kalojmë nga vdekja jo nga vdekja fizike, por kalojmë në jetën e përjetshme. Ë po, Stefani dëshmitar i parë, dëshmori i parë vdiq i ri, por e mori të plot shpërblimin e tij në qiell. Mbas edhe ai të ishte në mes tyre, mbas edhe jo. Jakobi, biri i Zebedeut, vdiq i ri, në vitet e para të veprës së Perëndis në jetën e kishës së parë apostolike. Vall, humbi Jakobi. Jo, a i fitoj shpërblimin e plot dhe lafdi e përjeq. Pra, ka edhe këtu mes, nesh, njërës që s'kan për të parë bekin për mërore, dhe uroj që të jemi të gjithë me që nuk du të shohim bekin për mërore, deri sa të vijë krishti të rëmbej kishën e ti dhe të mbretëroj për një mjë jetë për të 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 rrët, duke e the, ju të vdekur për paudhësit, tuaja, ose akoma me sakë, ne të vdekur për shkak të paudhësive tona, da, da jetë për endia dhe për mjetë i dhe na beri. Jo vetëm të lindur të si pas mishit mishëror, por na bërit të lindur sipas frymës, frumëror. Dhe jo vetëm me kaç, por na dha edhe forcën e frymës së shejt me të cilën e ringjalli vet Ati Perendi trupin e vdekur të Jezu Krishtit. Me atë forc pra që ringjalli Perendia Jezu Krishtin dhe e vendosi në të djath të Tij dhe i dha atij emër mbi çdo emër me atë forcë të frymës së shenjtë vepron në jetën e gjithë secilit në mënyrë që të jemi të mos shfaqsohemi dot në qoftë se kur të hyjmë në mbretërinë e qiellit do të jetë e e e e çoptuar shpërblimi që Perëndia ka caktuar për çdo njerin nga ne. Sot pra të bëjmë një marrëveshje me Perëndin vëllezër dhe motra. Dhe dua t'ju them se çfarë marrëveshjet kemi bërë si një dëshmi për lavdin e prendis. Për para disa kohesh, umblodhëm pleqt e kishës ishim 15 veta, në një kohë ku shumë ndryshime shfaqeshin në jetën e kryshterë. dhe sikur se në gjithë qka po bëhen ndryshime edhe në kish u behen ndryshime tham të bem një marvesh dhe të marim një vendim për para aprendis dhe tham se do të qëndrojmë në e, bazat e vërteta ku qëndruan vëlezrit ton me të vjetrit në të cilët përëndia i përdori dhe lindi kisha e lirë apostolike e apostojve të Jezu Krishtit. Të vërtetat baza ku sësët dyshohen dhe mundësisht akuzohen si të, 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 pa përshtachme dhe si shumë të ashpra ose të egra, ku nuk mund të i përshtate njerëzit. Dhe kështu morëm një vendim me një zë me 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 një zë të gjithë së bashku një zë me, me një mendje dhe me një zemër dhe thamë se ne dhe kjo familja jon do të adhurojmë Zotin nuk do të shmangemi as majtas as djathas por do të qëndrojmë në fjalën e Perëndis, në, në fjalën e shkruar të Perëndis e cila na thot që të qëndrojmë vetëm në mësimin e apostujve, në marrjen e trupit dhe të gjakut të Krishtit, në bashkësi njëri me tjetrin dhe në lutje të mos pranojmë në jetën tonë dhe në familjen tona të mos pranojmë as tensione të cilat mund të ndryshojnë bazat e vërteta që lindën kishën e parë apostolike. Dhe u gëzova kur më erdhi një mesazh nga viti 1915. Aty ku në në 1905 paka shumë lindi lëvizja e par e kishës së lirë apostolike në Amerikë dhe është një libër po nuk jua jo prezantoj që ta lexoni se nuk duam të lexojmë libra vetëm fjalën e Perëndis të lexojmë erdhi zjarri i par ose rri me në Asuza dhe disa vëllezër na dërguan mesazh nga viti 1915 për të qube atëherë pra. Dhe dua të legjoj nëse mundim sepse ja vlenë. Me soli në një e së vërtetës. Bazat e vërteta që linden levizjen e kishës apostolike sot u duken fillimisht si të pakapshme. kapshme. Një nga punëtorët e parë që përdori për endia për krijimin e kishës së lirë apostolike dhe më kujtua marveshen dhe vendimin që morem kur më blodhen pleç kishës. duke e ditur se bazat e vërteta, ku e linden levizin e parë të kishës e parë apostolike, dyshohen si, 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 si të të vështira për t'i realizuar. Dhe ne me një zë thamë se do të qëndrojmë në ato në të cilat gjera në ka bekuar për endia. Por më rëndësishmja, vëlezër dhe motra, nuk është vendimi që morem. Dhe për këtë arsye bej këtë dëshmi për para për dhe për para kishës. Më rëndësishmja janë rezultatet. Se për endia dëshmojë duke ndërhyr me frymën e tij të shejt, duke shpëtuar njerëzit, vazhduam me një kish që nxirrte dy disqe me gota, apo një disk, pra me 50 gota që vendosim gjakun e Krishtit në ta. Dhe për pak kohë jetëm hir nga perëndia, jo se jemi të mirë, por sepse morëm një vendim se ne, dhe familjet tona do ta adhurojmë Zotin dhe na bëri një kish me 10 disë që sot. Nuk jemi të mëdhenj, një kish e vogël jemi, por shpresojmë se në qoftë se tani do të përulemi, atëherë përendia të të në lartësoj. Tani jemi në atë pozicionin ku duhet që të gjithë vëlezrit dhe motrat, pa përja shtuar të gjithë sa kemi për të berë një siguri të marveshjes që bëjmë atëherë dua dua dhe këshilloj që të marrim një vendim të patundshëm, që të qëndrohemi për, të përulemi përpara Perëndis. Të themi se asnjë njeri nuk është i denjt në fjalë, se jemi të vegjël dhe të pavlerë. Dhe të dëshmojmë se një është dëshira jonë që të lavderohet Krishti të lavderohet në jetën tonë, në familjen tonë, në këtë kishtë të vogël, në atë dhe unë dhe në të gjithë botën. Dhe gjithashtu ti lutemi për endisë. Ti këllëthasim për para për endisë. Që të në dhurojë dhe të na jap deri në fund një frym të përulur, një zemër të butë dhe të kemi frikë përpara fjalës së ti. Të gjithë vëllezërit dhe motrat i duam. kushtë ndim, ne të na kërkojë ndihmë, ne ta ndihmojmë. Por kur nuk do t'i themi amin. Tensioneve të tjera, mësimeve të tjera. Por do të qëndrojmë në unitetin e frymës së shejtit. Kur s'do të themi amin,